Banka e Shqipërisë ka nxjerrë një rregullore të veçantë ku të gjithë ato që ne quajmë banka BIA, pra që mund të jetë banka MM në një vend bashkimit evropian ose në një vend tjetër dhe këtu ka një filial ose bank BIA, në fakt janë transformuar në banka me cikël të mbyllur lokale shqiptare, që i nështrohen të gjithë rregullave që nga sasia seteve që duhet kenë mjaftueshmëria e kapitalit dhe gjithë standardet e mbikëqyrjes bankare, edhe standardet e kontabilitetit dhe gjitha me radhë, në bazë të standardeve ndërkombëtare dhe funksionojnë si banka lokale të garantuar dhe të mbikëqyrura. Pra, edhe në rast se në bankën MM ose në origjinën e kapitalit MM ndodh diçka, kapitali që është këtu bankar dhe ai si funksionon është me cikël të mbyllur dhe është i garantuar. Dhe faktikisht ne kishim disa banka greke, rreziku i kur agri që janë krizë ishte shumë i madh. Fakt asnjë nga bankat greke këtu nuk përcolli asnjë dhe ishte fal këtij rregulli dhe kësaj ndërhyrje. Edhe në këtë rast, edhe kur në një bank mund të ketë dyshime për origjinën e kapitalit ose për një diçka që mund ndodhi, në fakt nuk vjen efekti dhe vala deri këtu që kjo bank të bëjë si veprim i shkak pasoj për të reflektuar atë situatë. Pra, instrumentat kontrollues dhe instrumentat mbrojtës të Bankës Shqipërisë dhe rregullorët përkatëse janë konform gjithë rregullorëve ndërkombëtare, nga më të mirat që nga Banka Qendrore Evropiane në kuadrin e Basel 2-shit që ne pothuajse e mbyllëm, kemi avancuar gojja me Basel 3-shin, diskutohet tash për norma të Basel 4-s, diskutohen standardet më moderne të kontabilitetit, siç është rasti i FRS 9-s, që është djegja në dinamikë e kredisë dhe riskut dhe shumë elementë tjerë që garantojnë stabilitetin bankar. Dhe Banka e Shqipërisë mbikëqyren nën këtë këndvështrim dhe në këtë mënyrë për të garantuar qëndrueshmëri dhe eficiencë maksimale. Pra, ta përsërisë dhe njërë ato që thashë fillim shkurt, që offshore-et janë regjistrim i kompanisë dhe aktivitetit për shpërtuar taksat e regjistrimit. Kapitali është, sot kapitali është ndërkombëtar, ne flasim gjithë ditën për globalizimin dhe për shumë elementë tjerë. Gjithnjë e më tepër, kapitali nuk ka një emër konkretë.